Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Ditën e djeshme nga kursia e xhamisë së Parrucës, po flisja rreth rëndësisë që ka shfrytëzimi i kohës në periudhën e verës. Po thoja që muslimani nuk ka asnjë arsyetim për të thënë se po vjen koha e verës dhe nuk di se me çfarë ta zgjidh kohën time. Por kundrazi, kam edhe dhjetra arsye dhe argumente që naftojnë që të shfrytëzojmë kohën, sidomos në periudhën e pushimeve verore. Unë përmenda ditën e djeshme disa prej rregullave apo prej porosive të pejgamberit alayhisallatu wasallam që na marrin përdore për të shfrytëzuar kohën, sidomos në periudhën e verës, për ta shfrytëzuar maksimalisht atë kohë dhe për ta angazhuar veten dhe fëmijët dhe rinin në veçanti me punë të dobishme, të cilat na lartësojnë në marrëdhënien tonë me Zotin, në marrëdhënien tonë me kohën, në marrëdhënien tonë me njëri tjetrin, me natyrën, me dijen e kështu me radhë. Përmenda namazin, për të cilin Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'anin famëlar se namazi është obligim për besimtarët në kohë të caktuara. Dhe thashë se është shumë e rëndësishme që muslimani të përkushtohet maksimalisht për të perfeksionuar marrëdhënien e tij me namazet ditore, që do të thotë të angazhohet maksimalisht për të perfeksionuar marrëdhënien e tij me oraret. Pra të jetë preciz në oraret e tij. Nëse muslimani angazhohet për të kryer një punë në një orar të caktuar, nëse leja është mbyllur, duhet me e kurdis orën me angazhimin, me përkushtimin, me premtimin, me veprimin e muslimanit dhe nëse leja mbyllet. E dyta, që është shumë e rëndësishme, thash lista e leximeve, lista e kurseve, e trajnimeve, lista e syneteve që na afrojnë, sidomos me konceptin e zhvillimit të aftësive tona, sidomos në kohën e verës. Noti, kalërimi, mësimi i makinës, i biçikletës, ecja në natyrë, eksplorimi i vendit tonë, aftësia për të ecë, për të zhvilluar, për të qenë të gjallë. Tjetër, që është një pikë shumë e rëndësishme, është vizita e farefisit. Subhanallah, pejgamberi alayhisallatu wasallam na ka porositë, na ka lënë amanet që të kujdesemi maksimalisht për njerëzit tanë të afërt. Sa herë kemi folur dhe vazhdojmë të flasim. Ne nuk mund të ndërtojmë një shoqëri përparimtare, një shoqëri për cilën themi se kjo është shoqëria islame, nëse nuk kemi në vëmendje njerëzit tanë të afërm. Farefisin, njerëzit të afërm, qofshin ata nga ana e babës apo nga ana e nanës, me u përkujdes për ata, me i ndjek ata, me i shkuhë dhe me na ardhë, jo me i mbyll marrëdhëniet tona të dashurit e mi. Po jetojmë në një kohë të çuditshme, që as nuk i shkojmë më akujt dhe as nuk na vjen më akush. Mjaftohemi me një mesazh në WhatsApp, në Viber, mjaftohemi me një mesazh në inbox nëpërmjet rrjeteve të ndryshme sociale, mjaftohemi me një SMS dhe nuk ka më vizita. Subhanallah, pejgamberi alayhisallatu wasallam thotë: "Mirë ajo shtëpi që nuk e pret një mik." Po mirë ajo shtëpi që nuk e pret një mik, po ajo shtëpi që nuk pret njerëzit e farefisit. La ilaha illallah. Pejgamberi alayhisallatu wasallam na thotë se nuk do të hyjë në xhenet ai që shkëput marrëdhëniet e tij me farefisin. As nuk na vin njerëzit, as nuk i shkojmë njerëzve. La ilaha illallah. Çfarë duke ndodhur me ne? Pse po ngushtohen zemrat? Pse po ngushtohet marrëdhënia në mesin e njerëzve? Dikush don për vizitu dike apo me i shku dikujt për vizitë dhe shes se dyrt janë të mbyllura. Subhanallah, njerëzit janë në për kafene, njerëzit preferojnë ma takimet në restorante, në bare, në kafene dhe po largohen nga shtëpit. Nërko që islami na porosit që të shtojnë vizitat sepse në atë shtëpi ku hynë miku e në shtëpin ku hynë i afërmi, hynë bashkë me bereqetin dhe mëshirën Allahu të dashur. Prandaj, mos t'i varfnojmë shtëpit tona, ashtu si kur se na porosit pejgamberi alayhisallatu wasallam që mos t'i bajmë shtëpit tona vareza, por të falemi në to. Ashtu si kur se na porosit që mos t'i varfrojmë xhamit tona, e mos t'i bajmë të vdekuna, por të bajmë dhikr në to, ashtu na porosit që dhe të ndjekim njëni tjetrin dhe të vizitohemi, sepse vjen bereqeti dhe bekimet dhe mirësia e mëshirë Allahu subhanahu wa ta'ala. Është shumë mirë që gjatë periudhës së verës me u angazhuan njerëzit
me zhvillu fjalabie një piknik në natyrë me njerëz të farefisit, me umlet krejt farefisi, me dal, ne kemi ambiente të shumta, kemi liçen, kemi det, kemi lumej, kemi male, kemi ambiente të shumta të mrekullueshme. Është shumë e bukur me shku me kalu një fundjavë me njerëz të farefisit, me umlet krejt bashk, me ushqime, gjithsecili me ushqimet e tij, në gëzim, në hare, në harmoni, së bashku, subhanallah, me ba një foto, me pas një kujtim, me e përsrit, me e bakte si një tradit, që të pakten një herë në muaj, apo një herë në një periudhë të caktuar, me umlejat të gjithë së bashku, me dal, me pas një piknik, me pas një shëtitje, subhanallah, sot ka alternativa të shumë të dashurit e mi. Ka mjete, ka mundësi, shumë ma të e përse sa në të kaluarën, pse nuk i shpërzojmë ne këto mundësi. Tjetër, a shumë e dobishme dhe shumë me vend që njerëz të farefisit, sidomos rinia në veçanti, me umlel dhe me than, këtë të gjuma dhe të falemi së bashku, fjala bjen xhamin e Bubeker. Të gjuma në tjetër, elam bashkarisht me djem të agjave, me djem të halave, me djem të e tezeve, me vajzat të halave, tezeve, të gjithë së bashku, pra fëmi të farefisit, me umlel dhe me shku me e fal, të gjuma në fjala bjen në xhamin e parrucës. Dhe pas kësaj me umlel të gjithë së bashku, me pi një kafe, me hangër një amelsin, me shtu, dashamirsin, edhe afrimitetin në njëni tjetërin. Të gjuman tjetër të shkojmë në një fshat në një tjetër. Pra me na shërby dita e gjuma edhe si një mundësi, sidomos në periudhën e verës, që mu afru ma të epër me njëni tjetërin. Tjetër, shumë e dobishme që gjatë periudhës e verës, sidomos djem të rinj, me umledh djem të farefisit, ndoshta 2-3 familje bashkë, me zhvillu një ndeshje futbolli, me zhvillu një aktivitet tjetër, me shku në det, me shku, dhe me thanë, me e zhvillu, me e shfrydzu kohen, me e zhvillu marrëdhënien familjare, po ashtu vajzat, në atë çfarë i takon dhe çfarë i përket aty, nëse nuk mund të jemi gjithmonë së bashku, ka gjana që djemt edhe të rinjt i zhvillojnë në vete, e vajzat i zhvillojnë në privatësinë e tyre, dhe duhet ta respektojmë privatësinë njëri tjetrit, subhanallah. Pra e rëndësishma që me e shfrydzu maksimalisht kohën edhe me shfrydzu maksimalisht këtë stinë që po na vjen për të zhvillu marrëdhëniet tona farefisnore. Bamirësia familjare. Me umledh njerëz e një familje, një farefisi, me umledh të gjithë së bashku, me ba një bamirësi për të mirën e qytetit. Me mjell një pemë fjala bie në lulishtë, në një prej lulishtave të qytetit. Me mjell një pemë në një vend ku i sjell dobi. Qofte një pemë frutore, qofte në një prej këty në bimve medicinale, qofte një ullin, qofte, qa do qofte? Nështë në bashkëpunime dhe me bashkin, apo me një institucion tjetër, me pa një pun të dobishme. Nështë me hap një qezme, për me ndimu njerëzit që ka nevoj, sidomos në vendet ku nuk ka uj. Me ba një hajrat, për shpirt të gjyshit, për shpirt të nanës, për shpirt të babes, për shpirt të agjes, për shpirt të dikujt prej farefisit. Me ba një pun të hajrit dhe me than, kjo është një bamirësi për të mirë në komunitetit e kryer nga familja sytari fjala bie. Me datën ka që ashtë. Dhe bahet shemull, bahet një tradit e mirë që në Shkodër, familjet, farefisi, dhe me than, i merë përdore besimi njerëzit për të ba dhe pun të hajrit për komunitetin barë. Subhanallah, rruga e bamirësive dhe hajrateve është horizontet e sa janë të gjana dhe pa fund. Dhe në këtë pikë, gjithë se cili mund të përkushtohet edhe të mendoj edhe të sjell për ne edhe mendimet të tjera përveç kësaj që unë përmenda. Libra dhurat për bibliotekën e qytetit. Me umledh, me familjen, me farefisin, edhe me than që do bajem njët që të pakten këtë verë, do blejmë një sasi librash dhe do t'ja dhurojmë bibliotekës së qytetit, ose bibliotekës së filan xhamie, ose dy bibliotekave të 2-3 xhamieve, subhanallah. Pra, më u ba sebeb që në përmjet familjes tonë, në përmjet farefisit tonë, njerëzit me u përkushtu në i leximit. Subhanallah, kjo është një vepër shumë e mirë, dhe e kemi mundësin, sidomos në këtë kohë, kur themi se jemi pushim, po jemi pushim, ose eftohemi drejt pushimit, por me e shfrytëzua dhe pushimin në pamjet të parë që me bati qka të hajrit dhe dobishme për komunitetin dhe për familjen tonë. Argëtimet legjitime është një pikë tjetër shumë e rëndësishme dhe këtu të da përfundoj mesajin e kësaj dite. Eksplorimi i vendlinit, se përmenda pak edhe ma për para. Sot i pytë djemë të ri, vajzët e reja, që nështëta janë fokusu vetëm të këbota e internetit edhe nuk e njohin vendlinin e tyne. Nuk e din se fjala bie ku bien filan fshat ose filan zonë. Nuk e din se si quhet ky mal apo ai mali tjetër.
shumë e dobishme që me dal familjarisht, me dal, me hulumtu, me shku për një piknik thash, me shku me ecë, me pa një ecën në natyrë, në një mal, në një tjetër, edhe me majtë shënime, me majtë shënime. Dikush që është ma i ditun, në shpjegon, në munges të dijes, me pyt për guida. Ka sot guida në qytetin tonë, ka njërës të ditun, që mund të në shërbejnë shumë mirë me eksploru qytetin dhe mësu. Me mësu se emrat e lagjeve, me mësu emrat e personaliteteve, me mësu traditat, me mësu kulturën, pra me eksploru qytetin, me e njohë qytetin të dashurit e mi. Sepse po na humin traditat, po na humin emrat e mëdhenj, po na humin gjurmët e shuarat të shkuarës, edhe nga ndryshimet e çuditshme, shpesh edhe të dhunshme demografike në qytetin tonë, e kemi për detyrë me erujt dhe me embrojt qytetin, e kemi për detyrë me erujt kulturën tonë, traditat tona, emrat tonë, me erujt natyren tonë, me eksploru dhe me edit, me e njoft qytetin tonë, sepse këtu në ka falë Zoti, edhe këtu jetojmë, e këtu punojmë, e për këtë qytet, e për këtë vend përkushtohemi. Tjetër, me u përkushtu që gjatë verës, me e shfrydzu kohen, edhe me mësu, apo me zhvillu aftësi që kanë të bajnë me aftësit fizike, noti, ecja, vrapimi, sportet të ndryshme, kurset të ndryshme që kanë të bajnë me sporte apo me veprime që ne na rrisin edhe nga ana fizike, na bajnë me kenë mirë, me jetu mirë, edhe nga ana fizike, jo me kenë të plokësht, jo me kenë mi peshë, jo me kenë të ngathët, me kenë të fjetur, jo me kenë dinamik, me kenë të zhvillum, me ecë për para, me kenë të fort, me kenë, pejgamberi alayhisallatu wassalam urdhën të thotë, se besimtari i fort, për ana me muskuj, i fort, besimtari i fort, muslimani i fort, është ma i mirë dhe ma i dashtun, tek Allahu se sa i dopti, thotë nërë të dy kahajrë, që mos i ngelit hatri njenit apo tjetrit, mirë po thotë i forti, subhanallah, pra të jesh të mahesh mirë, të ecësh mirë, me ditë notin, me bati sa ushtrime ditore, pra me e majtë trupin në formë, sepse kjo është, si që ka thënë pejgamberi alayhisallatu wassalam, shumë prej sahabëve, ta dish se edhe trupi jo të ka hakun e ti, pra në jepi çdo gjaje hakun që meriton, me i dhanë edhe trupit, fizikut, hakun të thot me e majtë trupin mirë, me ba ushtrime, me ecë, me ba not, me u zhvillu në sportet të ndryshme, e këshume radhë. Edhe e fundit për këte, është shumë mirë që gjatë sezonit veror, Myftinia, në bashkëpunim me rinin, me zhvillu aktivitete që kanë të bajnë me sportet të ndryshme, kupa në futbol, kupa në volejbol, kupa në basketbol, në shah, në sportet nga ma të ndryshme, qofshin ato fizike dhe që lidhen me aftësit mendore. Me e shfrydzu kohën të dashurit e mi, për të bërë mirë, për të ecë përpara dhe për të dallu, për të tregu me gisht për aftësinë dhe për vlerat. Allahu ju dasht dhe ju pasë mbrojtjen e tij. Ta shfrytëzojmë kohën dhe të ecim përpara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.